Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Robi. Nalmo, çati, mos luj. Das ist Weihnachtsmahl, a jenë të aktivizua? Kuku, çfarë po? Po, jenë të përgatit tash la marshët Noel të pazori Krishtlindje se bëhet, Robi. Po, mrekulli. Buz liçenit këtu. E tani na shkojmë e qesim një livad në fotografi dhe shkruajmë, jo, nuk është Zvicra, ky livad ndodhet në filan fshati, oj, ku për neve. Në sigurit karone e me marë pjesë, Robi, apo? Ku, veç të thuma? Montry, Robi, pazar e Krishtlindjev që bëhet në Montry. Apo, une kam qenë hapsin ma e madhe, ku vjen ajo kamioni gjati Coca-Cola's aty që zbarkohen me drita, edhe... Okej, okay, atje kam qenë, te ajo pema e madhe, te legenda, Freddie Mercury. Qyre, ditën live nga statuja Freddie Mercury, edhe te kazino në anën tonë të majt aty. Po. Po të vjem. Po të në pyshe, si që shëkena, veç pak... Shri... Vrant, po pas njërë mjërë. S'pas ka ndezë kërkush në i qiri aty, s'pas ka lonë zakonisht i vendosin për para, s'pas ka. Jo, Robi, s'ka pas lullë as kur gjosë se zakonisht është e mush në këtë lullë. Po, e di. Po vetëm dë shkrymë. Okej, veç pak? S'pa di qik. Under pressure, titujt kongve, rus, veç ma hek pe ekroni, veç ma zhduk pe ekroni. Okej, më falë, Robi, se poshë. Hadi t'ja shohë, hadi t'ja shohëm komplet statujen. Okej, Robi. Mrekulli, për ndryshe, kong të bendit legendar The Queen në krye me Freddie Mercury kanë pri në playlistat botërore, sidomos pas shfaqjes së filmit për jetën dhe veprën e legjendës Freddie Mercury, që tashmë e keni edhe në Netflix, edhe mundeni me shiku, edhe me u kënosh. Edhe për ndryshe, e dini, që jetën ferë kanë pas, se cili ma shumë se tjetri. Kalzom, jem t'i folë për punën. Bohemian Rhapsody titulohet filmi. Dita, kalzom, sa jemi serios në punën që e bojmë, t'lutëm. E Robi tash, me folë për gjithësi pak, me thonë, po folë ma mirë për veti. Okej. Më ndona me konë serios, jo që bëj punë ku me di qka, po qatë punë që e bëj, e bëj sikur me konë shpiteme, si për veti. A e bon? E bëj. Okej, do më thonë, nuk neglizhojnë. Jo, edhe më bënë mundi shumë mirë kur ata persona që avshi shpia të ne janë shumë knaqën. Kjo më bënë mundi shumë mirë. A nuk ndodhë në herë me fut plunin në nërtepe aty a në Isana? Jo. Jo, Valarobi, nuk ndodhë. Bravo, mrekullise. Qatë hile e kom su qysh i vogël kër kom qenë... Po në ashtë të në krymë kone vogënë, këmë po atë si film, Marovi, jo, tash jo. Okej, beautiful, fandiri që nga telefonove, Dita. Një dhe gjufë që Marovi, një ditë më borë, qa. Edhe bashkë më paska mormali për Montry, edhe shpirë ti më këna që e poshë. Hajde shë netet mira. Gjenë mirë, qa, tëngë. Qa, tëngë.